Po pushon ma shumë, po vjen ma energi. Po mdoket po vjen ma shumë e ma energi, diçka. Po lajme të mira mdoket. Okay. Kemi lajme të mira, temperaturat i kemi të mira. Qa kemi reshit shio aty këtu, po nuk e kemi problem shumë. Ok, atër e shojim. Për më shumë detaje, atër po vazhdejme parashikimin e motit. Dita e sot me rëvendin ton do tjetë kryesisht me intervale të lehta me diell, dërsa gjatë pas ditës pritet të ketë dereshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj Gjakova me 12 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do tjetë në Prishtin me 21 gradë Celsius. Ndërka që dhe dita nesër me në vendin ton do tjetë kryesisht me kushtit e njëjtë atmosferike. Temperaturën minimale do e mbaj për sëri Gjakova me 12 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Mitrovicë me 22 gradë Celsius. E tani të vazhdojmë pak në Shqipëri, ku do të kemi mot kryesisht me intervale të lehta me diell dhe mot të kthjellët. Temperatura minimale do të jetë në Korçë me 11 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Berat me 27 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në Shqipëri do të jetë kryesisht me mot të kthjellët dhe me temperatura stabile. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Korça me 10 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkodër me 30 gradë Celsius. E tani do të vazhdojmë pak tek Maqedonia e Veriut, ku do të kemi mot kryesisht me vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 12 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkup me 25 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në Maqedoni do të jetë kryesisht me vranësira, ku gjatë pas ditës pritet të ketë dereshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 11 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkup me 25 gradë Celsius. E tani do të vazhdojmë pak në tek Evropa, ku do të kemi mot kryesisht me vranësira dhe me rreshje të shiut, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit do të jetë kryesisht me mot të nxehtë. Temperaturën minimale do e mbaj Londra me 9 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Podgoricë me 25 gradë Celsius. Edhe dita nesër me në kontinentin e Evropës do të jetë kryesisht me mot të njëjtë, ku herpasëret do të ketë dhe rreshje të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Londra me 11 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Podgoricë me 30 gradë Celsius. Atëherë, Kaltrina, ka që kisha për parashikimin e motit për sot dhe nesër. Faleminderit shumë, Djelza. Ne do të jemi përsëri bashkë këtë javën tjetër. Mirupafshim. Javë të mbarë, mirupafshim. E, miqtë dashur, tani unë po kaloj tek studio tjetër për të zhvilluar edhe rubrikën e përjavshme.